Dahet nga jeta e veja e dritro agollit. Dahet nga jeta sa dia agolli bashortja e shkrimtarit të ndjerë dritro agolli. E veja e shkrimtarit të madh shqiptar u ndasot nga jeta në moshën 76 vjeçare. Sa dia ishte kthyer në një personazh të pandar, nga shkrimtari pasi dhe vetë dritroi shpeshherë thoshte se shoqja ishte redaktorja e parë e dëshkrimeve të tij. Pas ndarjes nga jeta të bashkëshortit, Sadia ishte angazhuar për botimin e dëshkrimeve të lëna nga shkrimtari i njohur.